In der Ruhr wird der Revise Sozialisten mit der Grimm so die Lirmeta. In der Ruhr debutiert der Revise Sozialisten mit der Grimm bei Chagum in Girokastro so die Tavo. Der Dasch Urantar, Sympathisant, bestätigt der Sozialist, sie hat nicht Täter, kein Buschuk des Saal, vor Jovet Miu, vor der Gitata, Tian, Jasa Sala, Jupusendes. Lëvizja socialiste për integrim në qakun e Gjirokastës, si që qikoni sot qërë si parin e fushatës elektorale për zgjedhjet parlamentare të qershorit. Për dekët e LSI-s të Gjirokastës, të Pelenës dhe për Metit, kjo nuk është thjesht vetëm një datë e zakonshme në kalendarin e politikës shqiptare. Lëvizja socialiste për integrim vjen në këto zgjedhje si një forcë tashmë e konsoliduar, me profilin e saj të qartë politik dhe që mbështet integrimin e vendit, mbështet hapjen e vendeve të reja të punës dhe me të gjitha mbështet dhe vazhdon të mbështesë rinin tonë të mrekullueshme. Lëvizja socialiste e qarkut të Gjirokastrës në këtë fushat do të konsolidojë profilin e saj si një forcë me kontribute të rëndësishme në jetën politike të vendit, duke shpalosur ide dhe projekte progresiste në drejtim të ecjes përpara të shoqërisë shqiptare dhe më të gjitha të integrimit Shqipërisë në Europë. Siç e shikoni, ne sot i ofrojmë gjithë votuesve të qakut Gjirokastrës dhe gjithë komunitetit ton, njerëz kandidat për deputet me vlera të spikatura jo vetëm politike, por me të gjitha aftësi komunikimi, aftësi intelektuale dhe aftësi njerëzore, duke kontribuar për komunitetin ku ata jetojnë gjatë gjithë viteve të ekzistencës. Unë, jashtë këtij fjalimi që ndosha kam përgatitur, më jepet rasti duke përfituar nga kjo sallë, e mbushur plot e për plot. Sinqerisht, kam kënaqësinë që të falenderoj atë që për vite me vite në politikë i ka qëndruar më shumë se çdo kush tjetër pranë Gjirokastritëve, Tepelenësve dhe Përmetarëve. Dorën e të cilit ne kemi ndjerë në çdo familje shqiptare. Ai i cili nuk ka bërë kur dallim midis njerëzve të majtë apo të djathtë të qendrës dhe pa parti. Sinqerisht, faleminderit Vangjel. Pra, duke parë të sallë plot, por dhe qindra të tjerë që janë jashtë asaj salle, unë jam i sigurt që sot ne kemi siguruar deputetin, ai që ka qenë është atë mbetës deputeti i Gjirokastrës, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vangjel Tavo. Të nderuar mbështetës të Lëvizjes Socialiste për Integrim, le të shëbej ky takim i sotëm si një start i veçantë, që së bashku me përfaqësuesit tanë në Parlamentin e Ardhshëm Shqiptar, të ecim më shpejt për të arritur objektivat që kemi vendosur. Progresi social e ekonomik të vendit tonë, por veçanërisht të qarkut Gjirokastrës, të realizojmë atë që kemi ndëruar gjithmonë Shqipërinë e Evropë. Fitore!